njëherë për parandalim të çdo lloj veprimi, se kjo është shumë e rëndësishme, dhe parandalimet bëhen duke filluar që nga rrugët diplomatike edhe deri tek mesazhet që çohen nga struktura të ndryshme, nga qeveri të ndryshme, por edhe vetë nga vetë burimet e Kosovës, por nga ana tjetër edhe përgatitja për të smrapsur çdo lloj situate konfliktuale që mund krijohet. Kështu që Serbia e ka në strategjinë e saj problemin e destabilizimit të Kosovës, problemin e krijimit të situatave konfliktuale dhe problemi i përsëritjes së skenarëve që kanë ndodhur në rajone të ndryshme të Evropës, por dhe të botës, kur pastaj i shtruar rruga ndërhyrjeve më të hapura, por natyrisht komuniteti ndërkombëtar besoi dhe veçanërisht faktorët e rëndësishëm ndërkombëtar duhet të jenë alert aq sa duhet në mënyrë që të mos lejojmë përshkallëzime të tjera, sepse çdo përshkallëzim tjetër i shoqëruar me përplasje me konflikte përveç situatës tashmë në Ukrainë, natyrisht i jep si thosh oksigjen politikave ruse, destabilizuese ruse, dhe nga ana tjetër krijon situata të cilat mund të dalin pastaj shpejt jashtë kontrollit. Kurojmë që vigjilencën minimalisht e mban lart edhe kazusi i këtij shtatori që po e lëm pas. Ambasador Nesho? Jo, unë kisha një diskutim për këtë që mendoj që në këto momente ndoshta të vështira është problemi i Ukrainës, janë probleme të tjera që kanë të bëjnë me mbajtjen e rendit ndërkombëtar botëror e tjera. Duket që akoma nuk është në nivelin e dur reagimi i komunitetit ndërkombëtar. Dhe kam një percepcion që po sillen njësoj si në konferencën e Muniut, kur liderat kryesor britanik në atë kohë, që ishte superfuqia më e madhe e kohës e tjerë, kur dëgjonin arsyetimet e Hitlerit që justifikonte që çështja e Sudetëve ishte çështje e mbrojtjes drejtave të minoriteteve gjermane e tjera, edhe kërkonin të shmangnin luftën për mbajtur paqen, domethënë të shmangnin luftën, po sollën luftën në këtë gjë. Mendoj që reagimi, shenjat ky regjim i ka dhënë. Kemi Kosova që ndron në deklaratën e kushtetutës tyre, akoma nuk e kanë hequr. Në të gjithë deklaratat e leadershipit tyre shpreh inafur që nuk do ta njohim asnjëherë. Vučić për më tepër ka thënë që pa një rivlerësim të historisë dhe Serbia të marrë diçka, ne nuk e ndalojmë këtë gjë. Kemi provokime të hapura që më trëmbin më shumë, që tregon që karakteri i këtij regjimi nuk ka ndryshuar. Është pikërisht me atë arsyetim që bëri profesori që tha, ata kërkojnë që të rinë në shumë karike të mielin dhe të marrin fondet europiane që janë tepër të rëndësishëm, po politika e tyre, Europën dhe Perëndimin nuk duhet ta vënë në gjumë, sepse ata e kanë thënë që në 2007-ën që politika jonë do të jetë i ku distancuar nga gjithë fuqitë më dha të botës. Domethënë, kemi një reagim tepër naiv, një reagim jo proporcional, kemi një përkëdhelje të regjimit shovinist, do të them, që po rritet nga dita në ditë në Serbi, për arsye sepse vazhdojnë për atë inercinë e vendimarrjes që ka në shumë raste Perëndimi, të shikojnë zgjidhje tjera alternative, si që është për shembull zgjidhja e fondacionit Soros, që aktorët kryesor mund të jenë shqiptarët dhe serbët, sigurisht mund të tejkalojmë Kosovën, se edhe ndoshta kemi bërë të pa drejta, po ne do të bëjmë një aks të tillë. Do më thërë, të gjitha këto kanë quar në një moment të vakët vendimarje të Perëndimi që tani duhet zgjohet. Unë mendoj që pyeta për rrezikun e një veshje të shurdhët ku shkojnë këto tonë alarmi që vinë natyrisht edhe për shkak të nevojës për asistencën e Kosovës. Keni shumë të drejtë, unë justifikoj liderët kosovarë, nuk e bëjmë për çështje elektorale, e bëjmë për çështje sepse po rrezikohet sovraniteti. Dhe po shikojmë pse. Janë dy arsye. E para, është prishur konsensusi i madh për Kosovën, vjen një gjeneratë tjetër, pas 20 vjetëve, të cilët një pjesë janë pragmatistë, një pjesë kërkojnë të përfitojnë dhe të rrisin karrierën e tyre në bazë të projekteve alternative që ju shërbejnë të tjerëve. Duhet jemi të hapur pas një kompleks, se tjetër është politika amerikane, tjetër janë grupet e interesit. Dhe Sorosi e do që Ballkani të kthehet pikërisht në një zonë të tillë financiare ku të ndërthurën fuqitë e mëdha dhe pikërisht kush do të fitojë janë financat. Edhe këtë ka provuar edhe Nazi,
e ka provuar edhe në Britaninë e Madhe, në qendër kudo. Biznesi i madh nuk ka paragjykime se ku fiton, por kur ka hapësirat politike, që unë mendoj që në shumë raste edhe Perëndimi ka mbyllur një sy dhe ka dhënë një kartë jeshile, duhet të rishikojmë me kujdes, sepse këtu jemi përpara një konflikti dhe prishjes rendin ndërkombëtar. Dhe këtu e dyta dhe e fundit, për ta përfunduar, janë dy elementë kryesorë. E para, Perëndimi më njëherë duhet të rikalibrojë politikat e tij të karotës ndaj Serbisë. Serbia po e sfidon her pas here dhe në mënyrë të vazhdueshme. Dhe përgjigja e tij është të shkopin masë jo të karotës ndaj Serbisë. Po, ta ndryshoj të karotës i jep gjithmonë që del ambasadori dhe justifikon deri duke thënë rikalibrimin e tolerancës, prandaj duhet ju pyesi ambasadori.